Mi që da ngon lem dhe jemi në një zonë tashmë pak larkë blokur, të diku afër stadiumit që më në Stafa, edhe jemi një lokal shumë të rritë apur në këtë zonë, në quhet Rock and Roll. Njerëz që frekuentojnë atë nuk kanë lidhje shumë me metalin e rockun, po janë njerëz që kanë mënyrën e jetesës, realisht Rock and Roll. Shumë janë njerëz që just go with the flow, shijojnë alkoolin, muzikën e mirë, e ne do të shikojmë se çfarë njerëzit janë. Janë pothuajse të gjithë miq me njëri tjetrin. Dhe me shpresën që edhe Banakeri do të na përgatisë diçka shumë të mirë. Do pimë edhe pak alkool. What's going on? The drum beat of the old drums. And what's going on? Okay, këtu në Rock and Roll kemi gjetur dhe personazhe, domethënë njerëz që me të vërtet i krijojnë hare ambientit. Në momentin që ne hyjmë ishte një vajzë kur ndërkohë të gjithë popullsisnin alkoolin, ishte diku që kërcente, ishte për çevin e vet. Edhe ishte pikërisht kjo vajza këtu më mbrëmë, shumë e harreshme, shumë humor. Jam pak tipi që të gjithë më thonë, jam gjithmonë entuziaste, kërcej në çdo moment, edhe kur s'kërcen njerëj. Po që është diçka që muzikën e kam shumë qejf, muzikën e mirë. Okej, okay, këtu në Rock and Roll vjen shpesh apo? Po, jam një klientë e përhershme. Domethënë vi edhe gjatë javës, po sidomos mërkurave që ne organizojmë këto parti, domethënë organizojnë çuna këto parti të veçanta. Më pëlqen që ta kaloj këtu me miqtë e mi. Është një vend i ngrohtë, është i vogël, sjell shumë afrimitet, mund të bëjmë bisedojmë, mund të pim diçka të mirë edhe ndërkohë kërtejmë. Me miqtë e mirë thotë edhe vetëm vajza të bukura këtu. Vetëm goca ka ditë në tavolinë. Sa shumë ke biseduar me alkoolin sot? Sa ka shkuar? Po mja tre gota, jo shumë se nëse jemi për punë. Ka ndonjë koktejl veçantë apo thjesht? Koktejlet i bën Banakeri që i bën shumë të mira. I provuam koktejlet e tij. Na bën ndonjë kështu, nuk është se i kërkoj me emra, se çdo herë më bën një të ri të më të mirë akoma. Sa vjen e përmisohet. It's a blessing. Se ke zgjedhur Rock and Roll? E para sepse unë ndihem mes miq, ndoshta nga që frekuentoj edhe rregullisht, ndoshta nga që njoh dhe ndihem që punojnë këtu, më pëlqen absolutisht për ambientin që ka, muzikën që është në sfond, pjet, çdo gjë. Është i vogël dhe kur është një ambient të vogël ndihesh sikur je në shtëpinë tënde. Për pikë këtu, domethënë çfarë porosit? Unë me emrat e kokteleve jam shumë keq, por gjithsesi e lë Banakerin në dorë, që është një mik i imi dhe ose një birë thjesht. Domethënë Eugjini që ka Eugjini po e njeh për ti. Po. Domethënë po ti thua se Eugjini dua një koktejl, më bën një koktejl. Po çfarë duash? Unë jam shumë okay sepse policisht ka shumë pika koktejle, kështu që gjëja më e çuditshme që ke bërë ndonjëherë këtu. Rogarolli? Përveç se e gdhim zakonisht që un mund të rritem në orën 6 dhe 7 do të shkojmë tikë për punë, nuk bëj asgjë. Shumë e frikshme për mua kjo gjë. Do ikë për punë thotë. Nuk do ta dëgjoj puna ime këtë gjë. Me dosje me vete. Ktu vin njerëz që dëgjojnë muzikën rock apo thjesht është mënyrë jetese që. Edhe pse ka emrin Rock and Roll, domethënë ti mund të dëgjosh mësh pop alternativ rock gjithë apo pak a shumë gjallë të rrymave. Okej, në sfond. Në një orar diku nga ora 2 kanë përshtypjen që ngelemi ne, domethënë si të lokalit. Që ti gjën që dhe muzikë. Mish Dagon Land jemi në Rock and Roll, tani jemi tek pjesa e Banakut, ku jemi me Eugjinin. Mbrëma një. Mbrëma si jeni. E kam përsysh që ti do kesh bërë jashtëzakonisht shumë koktejle sot, pije nga më të ndryshme, por do na përgatisësh ne vetëm për Mish Dagon Land, një koktejl që quhet Rock and Roll, është me emrin lokalit edhe është karakteristike vetëm të ne mund ta gjeni. Karakteristikat e tij, cilat janë, domethënë është i athët, shumë i athët, alkooli është në nivel të lartë, po e zbuste me lajm shtrydhë dhe me shrupe dytësor. Marim akujt të gjithë. Ja këtë e di unë, këtë pjesën e di. Shtojmë lajmin e shtrydhë, një lajm plot shtrydh. Vodka absolut. Deri tani më pëlqen. E zbusim pak me triple sec. Shkojmë ingredientet që ta zbusi i qikë dhe ta mbëlsoj. I thot ingredientet që ta zbusi, nuk i tregon. Nuk i tregon të gjitha. Janë disa ingredientet. Po i tregojmë gjitha. Edhemi qikë sheg, kokra sheg. Pjesa shegërimit. Janë zbukurime dhe shoqëruese në fund fare shijojnë sepse absorbojnë çik alkoolin që ka kokteili. Edhe mi çik dukura çau.
Niveli alkoolit që pash është goxha i lartë, por dhe shia që zbutet. Okej, okay, miqtë Angolend, ishim pikërisht në barin më të ri që quhet Rock and Roll, sa mirë dhe muzika këtu, është nga ato muzikë që ju mund të shijoni koktejlin tuaj ose një gotë alkoholi shumë të mirë, të shoqëruar nga muzika e mirë. Ne do të shihemi në ambientet të tjera, shihemi, qo, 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 qo.